bombonet magjike. Jo shumë kohë më parë në qytetin e Bostonit jetonte një kimist i quajtur Profesor Davis. Kimia mund të jetë shumë e mërzitshme për disa dhe mjaft interesante për disa të tjerë, por shumë pak merren me kimin ashtu siç u mor Profesor Davis, sepse profesori ishte i dhënë pas magjisë dhe shumë herë ai realizonte përzierje të ndryshme për të krijuar disa lëndë shumë unike dhe magjike. Mirë po, shumë njerëz nuk besonin në to. Por nëse do ishi të talentuar siç ishte zonjusha Glaribel, atëhere kjo do të thotë që ke nevojë për pak magji në jetë. Oh, mirë dita, doktor. Zonjusha Glaribel, kënaqësi që po ju shoh. Faleminderit që pranua të më takoni. Shpresoj të mos ju kem bezdisur ose lën pa punë. Oh, jo! Për mua është gjithmonë kënaqësi të shoh dikë që është veçanërisht i interesuar për magjinë time. Prandaj shprehuni. Më thuaj, çfarë mund të bëj për ju? Shikoni, doktor, që shumë e vogël, me aq sa arrit të kujtoj, unë kam ndëruar të ngjitem në skenë, të luaj teatr. Po kjo është tepër fisnike, një ëndër aq e madhe. Pra, ju duhet jeni aftë aktroni atëherë? E po nuk e di, vetëm mendimi se para me e ka aq shumë njerëz duke më ndjekur, më bën të thahet fyti dhe të haroj të gjitha fjalët. Por kjo gjë ndodh me të gjithë. Nuk duhet të shqetësoheni për disa audicione të këqija. Audicione? E çfarë janë këto? Ju nuk e dini se çfarë është një audicion? Ju duhet të keni provuar ndonjë rol në ndonjë provim teatri apo jo? Po unë ju thash se vetëm mendimi më bën të harroj batutat dhe dialogjet. Nëse ju nuk keni bërë ndonjëherë audicione, për çfarë batuta apo dialogje po flisni tani? Po atë po ju them, se unë harroj. Mirë, në rregullë. Atëherë mund të kërceni, ti mund të jesh e mirë në kërcim. E po, më pëlqen shumë të kërcej, por puna është se nuk i përmbahem dot kur një ritmi të saktuar. Më kupton? Pa muzikë e ritëm, unë në fakt jam një kërcimtare shumë e mirë. Ra, ju valzoni shumë mirë pa ritëm edhe pa muzikë. Po, sigur të këndoni. A, ritmi dhe muzika shkojnë bashkë, kjo dihet, çto pastaj dhe intonacionin në këndim. Do të më dëgjosh? Ndriço, ndriço, i vogli! A, shumë bukur, mjaftonë, faleminderit. Po, sikur të luani ndonjë instrument. Pianon. A, po, leqë muzika, ritmi, nota. Edhe gishta, gjithashtu. Po ju them se nëse pianoja duhet të luhet me vetëm me një gisht në të njëjtën kohë, atëhere do të isha vërtet e mirë në piano. Akrobate! Akrobate! Arte marciale! Nuk ka nevoj për ritëm, muzik, nota. Ata vetëm bëjnë hja! Hu hja! Po, por gjitha të tendosje dhe ushtrime... Jo, asnjëherë nuk kam qenë mirë me këto punë. Në rregull, mirë. E kuptova që ti ke vërtet nevojë për ndihmën time. Por pse pikrisht teatër? Po unë ju thash, ajo është ëndra ime. Shumë mirë pra. E atë më takosh pas 10 ditësh. Ndërkohë unë do kem për diçka për ty. Oh, faleminderit. Dhe saktësisht pas 10 ditësh, Glaribel u kthye në zyrën e profesorit, i cili duke i vërtet i kënaqur me arritjen e tij. Përshëndetje, ju lutem, hyni. Ulun, ju lutem, a doni pak çaj? Oh, vetëm më thoni, a keni ndonjë lëng apo diçka tjetër për mua? Diçka më të mirë se sa lëngjet, zonjësh. Unë nuk jam një nga ata magjistarët e rëndom të abrakadabrës. Unë jam një profesor, dhe një profesor i sofistikuar madje. Pra, zgjidhjet e mia nuk janë të shëmtuara, të hidhura apo shpjekje.
Sidhjet e mia janë të mira dhe të lezetshme. Ja pra, ja ku janë ëmbëlsira tuaja, bombone të ëmbla dhe të shishme. Por mos u mashtroni nga pamja e tyre e thjesht, ato janë të fuqishme. Bombon livandoja këtu bën që të valcosh lejt dhe këndshëm. Ai rosi do t'ju bëj të këndoni si një bilbil. E bardha do t'ju bëj një oratore para excellence, ndërsa kjo me çokolat do t'ju bëj të luani piano si një pianiste vërtet. Bomboni i verdh, ngjyrë limon, do t'ju bëj të dukeni një akrobate që bota nuk e ka parë kurrë. Oh, sa mirë! Faleminderit! Po bëni kujdes kur i përdorni, janë vërtet shumë të fortë. Oh, mos u shqetësoni. Glaribel ishte teje kënaqur me thesarin e saj. Asgjë nuk mund të andalon të atë të bëjë një yll. Ajo filloi të ëndërronte për njerëzit që do mblidheshin për t'i kërkuar autografe dhe për intervistat e fotot. Duhej të dukej mirë nga paraqitja tashmë. Duhej të rregullonte flokët dhe të blinte veshje të reja. Pa pritmas, pa një dyqan veshjesh dhe i tha taksistit të ndalte. Ndalo, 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 ndalo! Ndërsa u fut në dyqan për të bler fustanet, ajo harroi pakon e saj të çmuar në taksi, e cila u mor me njëherë nga një nën dhe një vajzë vogël të cilët kishin shumë pako për t'i transportuar. Mami, një taksi! Ndal! Taksia i shpuri në shtëpinë e tyre dhe ato futën brënda të gjitha pakot. Sa po besi e vogël e pakutin e bomboneve, u çudit shumë se nuk e kujton të ku e kishte marrë atë. Ajo e kuptoj se ishte pakoja e dikujt tjetër dhe që e kishin marrë ato gabimisht. Por s'ka rëndësi sepse në fund të fundit vetëm ca bombone ishin. Po, dukeshin shumë të shishme, kështu që vendosi të zgjedhë një dhe ta provonte. Sa po ajo kaloi kafshatën e parë, ndjeu një dëshirë për të shkuar në piano dhe për të luajtur. Oh, sa bukur luajti Besi, aq sa dhe nëna e saj u habit. Oh, sa po më çudit vajza ime. Kush është kjo që po luan? Mos po luan Besi? Besi jo po luan. Po, do të doja të rria këtu gjithë ditën, por... Por miq tan, guvernatori dhe kryetari i bashkisë do t'jen këtu pas pak, kështu që ne nuk mund të qëndrojmë këtu. Ata do kënaqen kur të dëgjojnë Besin ton duke luajtur. Kështu që Besi vazhdoj të luante. Nëna e saj e vuri re kutinë e ëmbëlsirave dhe mendoj se nuk do ishte keq të shionte dhe ajo një bombone. Ajo zgjodhi të bardhën, atë me aftësi oratorike. Në atë qast, Razilia dhe të ftuarit e rëndësishëm, guvernatori dhe kryetari i bashkisë, mbërritën. Përshëndetje, ju lutem, urdhëroni zotrinj. Dora, shiko, të ftuarit tanë erdhen. E gjithë skena e botës dhe të gjithë burrat e gratë janë thjesht lojtarë. Ata kanë hyrje dhe daljet e tyre. A ndihesh mirë? Zotrinj, ju lutem, hyni. Ç'është kjo muzikë? Oh, është vajza jonë që po i bie pianos. Ata dëgjuan Besin të kluante. Baba i Besit ishte pak nervoz pasi i duke je çuditshme mënyra se si po sili gruaja e ti para miqve të rëndësishëm. Një bombone po i duke i shumë e nevojshme, sidomos tani që ishte pak nervoz. Kështu që zgjodhi ngjyrozën, atë me fuqinë të kënduarit. Edhe kryetarit të bashkisë dhe guvernatorit i pëlqenin ëmbëlsirat dhe ata nuk po ja ishnin dot syt kutisë së bomboneve. Prandaj babai u afroi disa bombone. Kryebashkiaku zgjodhi bombonen e verdhë, ndërsa guvernatori me shumë dinjitet vendosi në xhepin e tij bombonen ngjyrë lila për ta ruajtur për më vonë. Pikërisht atëherë gruaja erdhi t'i ftonte në tryezë për të ngrënë drekën. O, oh, kapni qastin, mos harroni të gjitha ato gra në Titanic që tunin karrocën e ëmbëlsirave. Darka është gati dhe po na pret. Ore, çfarë pas keni sonte ju të gjithë? Ne na vjen shumë keqë. Edhe për ty, Judas, e gjithë bota është një skenë.
Jo, jo, ho. Kjo është pia e të të shmandurve. Të të shmandurve. Që sharake. Nuk e di se situa unë këtu mes këtyre njerëzve. Oh, sa shpejt dalim në përfundime. Njerëzit që ishin miqtan me të cilët do të drekonim, pa pritmas u bën qesharak dhe budalenj. Guvernatori duhej që të nesër me në mëngjes të mbante një fjalim të gjatë para njerëzve. Ndërsa ishte duke u veshur, ai futi dorën në xhepin e xhaketës që kishte veshur dje për të marrë çelësat dhe bashkë me çelësat gjeti bombonin që kishte ruajtur. Kështu ai e futi përsëri në xhep. Kur guvernatori doli para turmës, ai u nervozua përsëri, kështu gërmoi në xhep sepse donte të fshinte djersët me shami. Dhe kur gjeti bombonin, e hapi dhe e gëlltiti. Në atë kohë prezantuesi e ftoi në mikrofon. Zonja dhe zotrin, shkëlqësia e ti, guvernatori. Guvernatori, nështë ai? Ai pas ka luajtur fare, që sharake? Shpar ka ardhur që të bëj këtu, duhet të alargojmë nga zyrat, e të marshme. Lajmet për guvernatorin kërcimtar mbushën faqet e gazetave dhe njerëzit kërkuan që ai të hiqej nga detyra duke u tallur me të. Ato gjëra që guvernatori tha për të tjerët than për të. Përpara jush, zonja dhe zotërin, shkëlqësia e ti, guvernatori. Ndoshta nga stresi. Nuk e di se çfarë mund t'i ketë ndodhur guvernatorit që po sillet kështu. O ta mendosh, ne të gjithë po sillemi çuditshëm, a nuk është kështu? Ti duke recituar vargje, nga ana tjetër Besi duke luajtur në piano si t'ishte një pianiste. Po e mendoja këtë gjë, prit. E ke parë në lajme që para se të kërcente guvernatori hëngri diçka? Hëngri një nga bonbonet. Jam shumë e sigurt që dje nuk blem as një bombone, Besi. Atëhere, nga erdhi ajo kuti? E po, mami, në të vërtet, ajo ishte atje me pakot që ne morëm. Por nuk ishte e jona. Ne nuk kemi bler bombone dhe s'duhet ta kishim marr paketën sepse nuk ishte e jona, Besi. Më fal, mami, unë nuk do ta bëj kurr më. Ata mbase ende nuk e kishin kuptuar se bombonet ishin magjike. Por kur profesori pa këto lajme, ai e kuptoi. Ndërkohë Claribel u kthye tek ai për një kuti tjetër. Faleminderit, çfarë lëmshi, sepse fatkeqësisht kutinë e parë unë e humba. E po, ky do të funksionoj vetëm për ju dhe për askën tjetër, edhe nëse han. Por ki kujdes sepse efekti tyre është i përkohshëm. Kur duam të realizojmë ëndrat tona me talentin e të tjerëve, kjo nuk funksionon. Claribelli me ndihmën e bomboneve u paraqit në një shfaqje në rolin e një heroine, por pikërisht në mesin e shfaqjes efekti i bombones mbaroi. Oh, mos, sa keq më vjen. Dhe kështu përfundoi karriera e Claribellit si yll. Për sa i përket guvernatorit, ai u dashurua me vallëzimin dhe tani shkon në klasa baleti. Ndërsa kryetari i bashkisë vazhdon të grushtoj tullat, pra të provoj forcën e tij, por nuk po i shkon aq mirë, se nuk e kupton që ishte efekti i bombones. Ja, pra se çfarë ndodh nëse marrim paketën që nuk është e jona. Askush nuk duhet ta bëj atë. Për sa i përket Claribelit, pas shumë ore praktikash, më në fund u bë një yll. Ajo e kuptoi që ne nuk duhet të mbështetemi te të tjerët. Përkundrazi, duhet të bëjmë një punë të palodhur drejt ëndrrës sonë për të arritur atë.